bashk me vizat u hoqe dhe bara për sportistët. Këta të fundit nuk do të kenë më ngarkesë psikologjike para garave ndërkombëtare me të cilën janë përballur shpesh si pas sekretarit të Federatës së Karatesë së Kosovës, Nazmi Gashi. Se shpesh na kemi shku edhe një para gare na u ka konfirmu që s'mund i marim vizat me otu, qovë për Spanje, qovë për vene tjera që kemi pas regjim viza. Sekretari Federatës së Handbollit të Kosovës, Izet Gjinovci, tregon për shpenzimet që kishin nga vizat. Dikun 20-22 gjithmonë janë në liste vizave. Kur e logarit dikun 8-8 viza, tash sigurimet e ndryshme kjo aja, dikun minimum 2000 euro vizat. Pastaj, shumicën e rastave, kemi pas lutim me shkun shkup me marë vizat. Medalisti bronzë evropian në karate, Elhami Shabani, tregon për maltretimet nga vizat. Ka qenë shumë obligimi madhë, humbje kohë, dhe me imblet dokumentat, me shku me prit për ambasadave të ndryshme, edhe në fond e kemi morë vizën për 5 dit, 1 dit, dhe kjo ka qenë shumë maltretuese për neve sportistë. Kosovarët mund të lëvizin lëshëm pa viza në zonën Schengen që nga fillimi këtij viti.